Raporti KLSH-s konstaton një rast tronditës. Vetëm me një medikament, ketosterilin, për një periudhë një vjeçare, Omega Pharma ka deklaruar shitje të barit në sasin 252.000 tableta, me vlerë 300 milion lek. Por kjo sasi ilaçes nuk rezulton të ketë hyrë në depo. Hyrja rezulton të jetë zero. Skandali dhe abuzimi thellohet edhe mëtej, me hartimin e listave të depove dhe farmacive që nuk duhet të kontrollohen nga autoritetet për aktivitetin e tyre, për rimbursimet që ato bëjnë. Në mënyrë të qëllimshme, Këshilli Administrativ i fondit me në krye Beqen ka shtrembëruar rekomandimin e një viti më parë të KLSH-s për t'i dhënë prioritet kontrollit të pikërisht atyre farmacive me vlerë rimbursimi mbujore mbi 20 milion lek. Këshilli Administrativ, pra Beqaj, ja u heq këtë kompetencë drejtorive rajonale duke e marrë vetë në dorë kontrollin e farmacive me këtë vlerë rimbursimi. Pikërisht ky urdhër është dhe pikënisja e vjedhjes më të madhe që ka ndodhur ndonjëherë në fondin e sigurimeve të detyrueshme shëndetësore. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të hetojë me profesionalizëm, përkushtim ndaj ligjit dhe pa asnjë vonesë apo zvaritje ta dërgojë para drejtësisë këtë dosje të korrupsionit, tronditës e kriminal të Ilir Beqës.